Të nderuar anëtar të Shoqatës së Bankave të Kosovës, të nderuar përfaqësues të Bankës Qendrore të Kosovës, përfaqësues të institucioneve ndërkombëtare financiare, miq dhe kolegë, zonja dhe zotrinj. Mirë se vini në Konventën Vjetore të Shoqatës së Bankave të Kosovës për vitin 2020. Është ora 10 në mëngjes këtu në Prishtinë, prej nga dhe po ju drejtohem, mirë po të kyqur dhe prezent kemi edhe shumë të tjerë nga shumë vende të ndryshme dhe madje edhe nga zona kohore të ndryshme. Përmes platformës, të cilën sot e kemi në dispozicion për të gjithë pjesëmarrësit e interesuar, pa marrë parasysh se a janë pjesë e sektorit bankar apo vetëm nga të interesuar për këtë temë. Për herë të parë, Konventa Vjetore e Shoqatës së Bankave të Kosovës po mbahet pa prezencë fizike përmes forumit virtual për shkak të gjendjes me pandeminë dhe për të parandaluar përhapjen e COVID-19. Edhe ne jemi përshtatur me këto masa, megjithatë mbështetja nga anëtarët e Shoqatës së Bankave, Banka Qendrore dhe partnerët të tjerë nuk mungon as këtë vit, duke na nderuar me prezencën dhe kontributin e tyre në këtë ngjarje, që për ne si sektor bankar është një prej ngjarjeve tradicionale dhe më të rëndësishme që shënojmë çdo fund vit. Tema e përzgjedhur për këtë konvent nuk kishte se si të ishte ndryshe, pasi që është një temë që ka dominuar dhe vazhdon të dominojë jetën tonë, vazhdon të jetë kryefjalë në jetën tonë këto ditë, e që është ballafaqimi me COVID-19, respektivisht bankimi në kohë të pandemisë COVID-19. Shoqata e Bankave të Kosovës është zëri i 10 bankave anëtare të saj dhe që nga viti 2002, kur ishte themeluar, vazhdon të kontribuojë për zhvillim më të madh të sektorit bankar, për të rritur kapacitetet e resurseve njerëzore në sektorin bankar, për të siguruar që sistemi bankar është stabil, i qëndrueshëm dhe që gëzon besimin e qytetarëve të vendit. Puna jone e përbashkët këtë vit ka bërë që të jemi më të bashkuar se kurrë për të mirën e ekonomisë së vendit dhe për një mirëqenie më të madhe për të gjithë qytetarët e Kosovës. Kjo na frymëzon që të vazhdojmë punën tonë për të tejkaluar të gjitha sfidat, madje edhe sfidat e paprecedent të shkaktuara nga pandemia COVID-19. Kemi një numër të madh të pjesëmarrësve që janë kyqur sot në këtë platformë, prandaj gjatë 2 orëve të alokuara për këtë ngjarje, ju lutem që të keni parasysh disa nga mundësitë teknike të platformës Zoom, si në vijim. Mikrofonat e juaj keni vërejtur që janë të ndalur paraprakisht, prandaj ju lutem të komunikoni me ne përmes kutisë së bisedës apo chatit dhe nëse keni nevojë për përkthim, mund të klikoni në interpretation, shenja e globit në pjesën e poshtme të monitorit. If you need interpretation, you can click on the interpretation button at the bottom of the screen. Ndërsa tani kam kënaqësinë e veçantë që të ftoj kryetarin e bordit të Shoqatës së Bankave, zoti Albert Lumezi, për hapjen zyrtare të konventës. Zoti Lumezi, fjala për juve. Të nderuar përfaqësues të Shoqatës së Bankave të Kosovës dhe sektorit bankar, të nderuar përfaqësues të Bankës Qendrore, i nderuar i guvernator zotri Mehmeti dhe viceguvernator zotri Havolli, dear representatives of international financial institutions, Mr. Di Bella, Mr. Paulucci, të nderuar pjesëmarrës. Kam kënaqësinë e veçantë që të bëj hapjen solemne të Konventës Vjetore të Shoqatës së Bankave të Kosovës për vitin 2020, e cila edhe pse mbahet në rrethana të veçanta, besoj se do të jetë po aq interesante dhe efektshme sa vitet e kaluara. Ky vit, për të gjithë ne, paraqet një vit të vështirësive, një vit të sfidave të jashtëzakonshme, por edhe një vit të solidarizimit dhe përkushtimit ndaj njëri tjetrit. Është një vit ku shumë qytetarë kanë humbur më të dashurit e tyre,
dhe me këtë rast më lejoni të shprehi ngushëllimet e mia më të sinqerta. Për ne si sektor bankar, viti që po lëm pas, paraqet një vit ku ne jemi përkushtuar me të gjitha mundësitë tona që të mbështesim klientët e bankave dhe ekonominë e vendit. Që nga ditët e para të shpalljes së gjendjes së pandemisë në Kosovë, sektori bankar përmes Shoqatës së bankave dhe në koordinim të ngushtë me Bankën Qendrore të Kosovës është mobilizuar për të ju përgjigjur gjendjes së krijuar. Përgjigjja ishte e shpejtë dhe pozitive nga bordi i Shoqatës së bankave, që në fillim ne u zotuam se sektori bankar do të bëjë gjithë atë që është e mundur për të marrë një rol aktiv për të ndihmuar dhe lehtësuar pozitën e bizneseve dhe ekonomive familjare, dhe njëkohësisht do të kontribuojë në ruajtjen e stabilitetit të sektorit bankar dhe financiar në vend. Orët dhe ditët e para të marsit 2020 ishin përplot me pasiguri dhe paqartësi. Ruajtja e shëndetit ishte shqetësimi primar, por kishte edhe vështirësi të ndryshme operative për shkak të kufizimit të lëvizjes dhe detyrimit që një pjesë operacione bankare të kryhej nga shtëpia. Megjithatë, sektori bankar u koordinua si asnjëherë më parë, duke filluar nga grupi virtual i emergjencave i formuar përmes Shoqatës së bankave të Kosovës, ku ishin të përfshirë i gjithë menaxhmenti i bankave komerciale. Grupi i vazhdimësisë së punës, i formuar nga Banka Qendrore e Kosovës, Shoqata e bankave, si edhe Ministria e Financave, dhe grupet e tjera të formuara brenda bankave individualisht. Këto grupe punuan pa orare, duke bërë të pamundërën që shërbimet bankare të ofrohen për të gjithë qytetarët e Kosovës pa ndërprerje dhe duke pas qasje të plot në mjetet e tyre financiare. Kjo ishte me rëndësi të veçantë për të përcjellë mesazhin se sektori bankar është i qëndrueshëm dhe i gatshëm të përballojë të gjitha vështirësitë që paraqiten në situata të krizave të tilla. Shfrytëzoj rastin të falenderoj të gjithë ata që kontribuan në koordinimin dhe organizimin e këtyre aktiviteteve gjatë këtyre periudhave të vështira. E në veçanti falenderojmë stafin e degëve të bankave, të cilat vazhduan të punojnë duke shërbyer dhjetra mijëra klientë edhe në periudhat kritike të pandemisë. Si sektor bankar, jemi mirënjohës edhe ndaj Bankës Qendrore të Kosovës, si dhe institucioneve financiare ndërkombëtare për mbështetjen e tyre të pakurrësyer. Bankat komerciale kanë arritur të aprovojnë rreth 77.000 aplikacione për shtyrie të pagesave të kredisë për periudha të caktuara, duke mësuar një fleksibilitet shumë të nevojshëm financiar për bizneset dhe ekonomitë familjare. Kjo ishte e mundshme fal punës së mirë që kanë bërë bankat në vitet paraprake, në rritjen e vazhdueshme të kapitalit dhe nivelit të lartë të likuiditetit në sektorin bankar, duke mbajtur adekuatshmërinë e kapitalit mbi nivelin minimal të kërkuar me rregullativ. Gjithashtu bankat kanë menaxhuar në mënyrë adekuate riskun kreditor, duke ruajtur një normë shumë të ulët të kredive jo përformuese me rreth 2.5% para pandemisë. Kjo i ka krijuar sektorit bankar hapësirë të mjaftueshme të reagimit ndaj gjendjes së krijuar, duke mundësuar shtyrjen e pagesave për një portfolio kreditor mbi 1 miliard euro. Shumë nga klientët tanë tashmë kanë tejkaluar vështirësitë fillestare dhe kanë arritur të dalin nga moratoriumi suksesshëm, duke vazhduar me programet e tyre të pagesave. Ndërsa një përqindje shumë më e vogël nga ajo që kishim në fillim, vetëm 12% janë aktualisht në masat e moratoriumit dhe ne presim që edhe një pjesë e madhe e tyre që tejkalojnë vështirësitë e krijuara si pasojë e pandemisë. Banka Qendrore e Kosovës ka reaguar shumë shpejt dhe në mënyrë të duhur me masat e lehtësimit rregullativ që në fillim të pandemisë. Tani është në fazën e rikthimit në fuqi të rregullativës, e cila do të rivendosë sektorin bankar në binarët e kthimit gradual në normalitet. Ky kthim i rregullativës në fuqi është mbështetur me një diskutim për uljen e përkohshme të kërkesave për adekuatshmërinë e kapitalit në përputhje me rekomandimet e Basel III-shit. Në anën tjetër, bankat kanë dëshmuar se nuk do të krijojnë kufizim të panevojshëm të kreditimit, dhe kjo dëshmohet edhe në bazë të vlerës së kredive të reja të aprovuara këtë vit
të cilët janë pothuajse në nivelin e viteve paraprake. Ka pasur edhe kritika ndaj sektorit bankar gjatë tërë këtij procesi, dhe ne jemi shumë të hapur për këto kritika. Megjithatë, vlerësojmë se një pjesë e këtyre pakënaqësive është krijuar nga pritjet për një asistencë financiare nga bankat, e cila do të ishte përtej mundësive të tyre si biznese private. Vlen të theksohet se bankat janë ndër institucionet, sektoret e rrallë, që në asnjë moment nuk është ankuar për asgjë, përkundër vështirësive të shumta dhe faktit që një numër i madh të punësuarve është infektuar gjatë punës së tyre të palodhshme. Bankat në Kosovë kanë arritur të ruajnë stabilitetin e tyre në mënyrë shumë të suksesshme, por edhe kanë sakrifikuar një pjesë të rëndësishme të fitimit të tyre për të dhënë kontributin e nevojshëm dhe për të ndihmuar ekonominë e vendit. Tani presim që edhe institucionet shtetërore të aprovojnë pakot e nevojshme për rimëkëmbjen ekonomike dhe fuqizimin e fondit për garanci kreditore, në mënyrë që të rritet edhe më shumë qasja në financa për më shumë biznise të mesme dhe të vogla të cilat kanë nevojë për një mbështetje të tillë. Gjithashtu, në këtë periudhë të solidaritetit, sistemi bankar ka kontribuar në rritjen e përgjegjësisë sociale korporative me donacione të shumta në vlerë të konsiderueshme për sistemin sidomos shëndetësor dhe atë të arsimit. Edhe pse pajtohemi të gjithë që është një vit për t'u harruar, jemi krenar që në këtë periudhë të vështirë të pandemisë, dëshmuam se sistemi bankar është një ndër shtyllat kryesore të zhvillimit ekonomik dhe të stabilitetit financiar të vendit. Duke ju uruar punë të mbarë dhe shëndet të gjithëve, kam kënaqësinë tani të ftoj guvernatorin Zotrin Mehmetin për fjalimin e tij të radhës. Ju falenderoj. Faleminderit i nderuar kryetar, apo dëgjona mirë? Apo dëgjona mirë? Po, guvernator. Faleminderit. I nderuar kryetari i bordit të Shoqatës Bankave, i nderuar drejtor ekzekutiv, të nderuar përfaqësues të institucioneve financiare, gjithmonë është një kënaqësi e veçantë të takohemi në këtë përbërje për të diskutuar rreth zhvillimeve në sektorin bankar dhe shfrytëzoj rastin të përgëzoj Shoqatën e bankave të Kosovës për një organizim të tillë. Konventa si kjo vazhdimisht na kanë shërbyer si platforma të mira për të diskutuar mbi zhvillimet dhe sfidat e sektorit bankar. Konventa sot me marr parasysh rrethonat në të cilat gjendemi ka një rëndësi të veçantë, pasi që na ofron mundësinë të reflektojmë për një vit mjaft sfidues për ekonominë dhe sektorin bankar. Pandemia COVID-19 prek ekonominë e Kosovës ngjashëm si ekonomi tjera, duke ndikuar në pengimin e rrjedhës normale të aktivitetit ekonomik. Si pasojë, pas më shumë se 10 viteve të rritjes së vazhdueshme, ekonomia e Kosovës në vitin 2020 vlerësohet të ketë hyrë në recesion me një normë negative të rritjes që parashikohet të jetë 7.2% deri në fund të këtij viti. Masat e ndërmarra për parandalimin e pandemisë ndikuar në zvoglimin, madje edhe ndërprerjen e të hyrave për shumë individ dhe biznese. Kjo situatë e vendosi sektorin bankar para një situate mjaft sfiduese, një herë u paraqit rreziku i rritjes së kredive jo përformuese dhe rrjedhimisht rritja e humbjeve të mundshme për sektorin. Ndërsa në anën tjetër, sektori bankar kishte edhe një përgjegjësi për të ndihmuar ekonominë e vendit që të përballojë sa më lehtë situatën e krijuar. E tërë kjo situatë deri më tani është përballuar me sukses, falë qëndrueshmërisë së lartë të sektorit bankar të Kosovës, të cilin pandemia e gjeti me tregues shumë të mirë të shëndetit financiar, duke përfshirë tregues të lartë të likuiditetit dhe kapitalizimit, si dhe cilësinë shumë të mirë të portfolës kreditore me një normë të kredive përformuese prej rreth 2%. Duke bazuar në këtë nivel të qëndrueshmërisë së sektorit bankar, Banka Qendrore e Republikës Kosovës së bashku me bankat që operojnë në Kosovë ndërmorën një varg të masave lehtësuese për të cilat patën ndikim të rëndësishëm në zbutjen e pasojave ekonomike si për bizneset, ashtu edhe për ekonomitë familjare. Këto masa konsistuan me aplikimin e moratoriumit për pagesat e kredive
pa asnjë masë ndëshkuese për të gjithë klientët që janë afektuar negativisht nga pandemia. Ky moratorium ka siguruar likuiditet në ekonominë e Kosovës në një periudhë shumë të vështirë. Pas përfundimit të periudhës së moratoriumit, Banka Qendrore e Republikës Kosovës ka publikuar udhëzuesin për ristrukturimin e kredive me qëllim të vendosjes së kritereve në të cilat duhet të bazohet procesi i ristrukturimit të kredive për huamarrësit që kanë hasur në vështirësi financiare si pasojë e pandemisë. Udhëzuesi për ristrukturimin e kredive ka mësuar që t'i lehtësohet barra kreditorëve, kredimarrësve dhe të njëjtën kohë ka kontribuar në parandalimin e përkeqësimit të portfolës kreditore të bankave. Të gjitha këto vendime kanë qenë të shoqëruara nga pezullimi i rregullorëve të Bankës Qendrore për provizionim dhe klasifikim të kredimarrësve në regjistrin kreditor të Kosovës. Gjatë kësaj periudhe, kontributi i sektorit bankar në mbështetje të ekonomisë ishte shumë i rëndësishëm edhe në aspektin e vazhdimit të kreditimit. Përkundër ngritjes së nivelit të rreziqeve me të cilat u ballafaquan bankat, vetëm gjatë periudhës mars-tetor 2020 vlera e kredive të reja të lëshuara nga sektori bankar shënoi vlerën 976.1 milion euro, ndërkaq vlera e përgjithshme e kredive aktive në sektorin bankar në tetor 2020 ishte 3.2 miliard euro, që paraqet një rritje vjetore prej 7%. Masat e lartë përmendura të moratoriumit dhe ristrukturimit të kredive, së bashku me rrjedhjen e vazhdueshme të kredisë bankare drejt ekonomisë, flasin për një marrëdhënie të fortë partneriteti ndërmjet Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës, sektorit bankar dhe ekonomisë së vendit në përgjithësi. Në kuadër të angazhimeve për të ballafaquar sa më mirë me vështirësitë e mundshme që mund t'i kanosin sistemin financiar të vendit nga kriza pandemike, Banka Qendrore ka arritur të sigurojë aprovim nga Banka Qendrore Evropiane për të vendosur një linjë financimi repo në shumë prej 100 milion euro. Kjo linjë e financimit, e cila është e vlefshme deri në 30 qershor 2021, i mëson Bankës Qendrore të Republikës Kosovës të marrë likuiditet në valutë euro nga eurosistemi për të adresuar nevojat e mundshme të likuiditetit për institucionet financiare në Kosovë në rast të mos funksionimit të tregjeve për shkak të pandemisë COVID-19. Si pjesë e grupit të përbashkët interinstitucional, Banka Qendrore ka dhënë kontribut të rëndësishëm edhe në hartimin e planit të rimekëmbjes ekonomike të qeverisë së Kosovës, me që janë parapar një varg masash për të ndihmuar ekonominë. Një ndër komponentat kryesore të planit të rimekëmbjes ekonomike mbështetet në skemën e garantimit të kredive nga Fondi Kosovar për garantimin kreditor dhe në subvencionimin e normat të interesit, ku përsëri roli i sektorit bankar në efektivitetin e këtyre masave do jetë shumë i rëndësishëm. Fillimi sa më i shpejt i zbatimit të planit të rimekëmbjes ekonomike është i domosdoshëm, duke pas parasysh vështirësitë me të cilën po ballafaqohet ekonomia e vendit. Diskutimi im deri tashmë kryesisht ishte i fokusuar në zhvillimet dhe aktivitetet se cilat i kemi ndërmarrë gjatë muajit të kaluar. Ndërkaq tash do të fokusohemi në disa aspekte të cilat mund të na paraqesin dhe do të jenë të fokusuara në aktivitetet që do të ndërmarrim në ditën e vijim. Prandaj, përpjekjet tona të përbashkëta për të ndihmuar ekonomisë ta përballojnë sa më lehtë këtë krizë, duhet të vazhdojnë madje edhe të intensifikohen. Pavarësisht lehtësimeve që janë ofruar huamarrësve përmes skemave të kaluara lehtësuese, vazhdimi i kufizimit mbi aktivitetin ekonomik mund të jetë ose mund të bëjë që një pjesë e huamarrësve të vazhdojnë të kenë vështirësi në kthimin e kredive. Duke pas parasysh këto rrethona, Banka Qendrore e Republikës së Kosovës së shpejti pritet të merr një vendim tjetër në kuadër të masave lehtësuese për menaxhimin e krizës, duke zbritur përkohësisht kërkesat e kapitalit për bankat që operojnë në Kosovë. Kjo masë ka për qëllim të ndihmojë bankat që të përballojnë sa më lehtë presionet e mundshme në cilësinë e portfolës kreditore, si dhe të nxjisë rritjen e kreditimit bankar drejt ekonomisë. Në të njëjtën kohë, Banka Qendrore e Republikës Kosovës kërkon nga bankat që të intensifikojnë aktivitetet e tyre në kuadër të menaxhimit të
sa më të mirë të rrezikut, duke avancuar kështu sistemet e monitorimit dhe paralajmërimit të hershëm. Banka Qendrore e Republikës Kosovës vetëm se ka filluar të vëzhgojë përse afërmi aktivitetet e bankave në këto fusha dhe kontaktet e Bankës Qendrore me bankat komerciale me qëllim që të monitorohet dhe të nxitet zhvillimi i këtyre aspekteve dhe të kemi një menaxhim sa më të mirë të rrezikut, edhe do të intensifikojnë edhe më tutje, domethënë ky bashkëpunim ndër Bankës Qendrore dhe banka komerciale në periudhat e ardhshme. Banka Qendrore e Republikës së Kosovës do të vazhdojë të jetë një partner shumë i besueshëm i sektorit bankar dhe do të vazhdojë të jetë proaktiv në ndërmarrjen e të gjitha masave të nevojshme për të siguruar stabilitetin financiar dhe për të ndihmuar ekonomisë së vendit që të ketë një proces sa më të lehtë të rimëkëmbjes ekonomike. Për fund ju falenderoj shumë, ju përgëzoj për organizimin e kësaj konference, ju uroj punë të bashkë, suksese, shëndet dhe gjithë të mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit nderuar guvernator, faleminderit zoti Lumezi. Lejoni t'ju falenderoj në emër të Shoqatës së bankave për tërpunën që keni bërë gjatë kësaj periudhe, gjatë këtij viti në angazhimin tuaj për të reduktuar pasojat e pandemisë Covid në sektorin bankar. Besoj edhe zoti Lumezi, si kryetari i bordit të Shoqatës, edhe guvernatori kanë bërë një punë të jashtëzakonshme dhe të palodhshme gjatë krejt kësaj periudhe. Dhe tani kam kënaqësinë që të kemi një prezantim të veçantë të përgatitur nga nënkryetari i bordit të drejtorëve të Shoqatës së bankave të Kosovës, njëherit kryeshef ekzekutiv i Raiffeisen Bankës, zotit Robert Wright, me temën bankimin në kohë të Covid-19. Zoti Wright, fjala është për ju. Just your microphone, Mr. Wright. Okay. Yep. Can you hear me and see me? Yes. Yep. Great. Okay. Dear Governor, Deputy Governors, honoured guests, ladies and gentlemen, as has already been said, it's a real shame we can't be together today, but this is the next best option. We are together electronically, if not physically, and hopefully next year we will be together back in one room. I want to present the situation in Kosovo in terms of banking during times of COVID-19. Albert Lemezi and the Governor have already mentioned a number of factors, but I will also talk about the practical realities and challenges that faced the industry in the last 8 or 9 months, and how we are today, and looking ahead to 2021 with, I think, a great deal of optimism and if not a full recovery, certainly back to a new, much better normal than we've had in 2020. So let's first of all look at the cooperation and coordination within the industry. I think it was excellent. Then, as I say, where we are now, and then looking ahead to 2021. If I look back to that day that I will never forget, Friday the 13th of March, 2020, when the country went into lockdown, and it was quite a shock in many ways to us all. And I think our first priority, rightly so, was the well-being and health of our staff. And that was the urgent priority, not just for the banking sector, but for all institutions when this unknown pandemic, COVID-19, was amongst us. And that was our first priority. But very quickly that weekend, I remember that quite strange experience of meeting in the central bank on a Sunday morning with the streets of Pristina totally empty. But we had a very productive weekend with the Banking Association, the central bank, the Ministry of Finance, having very productive, proactive and urgent meetings all weekend. Numerous text messages between the CEOs and many meetings of different institutions, with really a number of priorities. First of all, industry stability.
and reassurance to the public that it was as best as we could be business as usual, because the first reaction, I think, was one of perhaps panic or concern. Certainly thinking back, as many would understandably do, to the financial crisis of 2008, 2009, perhaps the mindset was that the banking industry could be in trouble. In fact, what's proven to be the case, as has already been said, is that this time around, in this crisis, the banks were the solution, not the problem. But it was very important. We got a quick message out to the public, to our customers, that the banking industry was stable, well capitalized and safe. And we did that. And then we had to think specifically about the customer proposition during these difficult times, in particular, of course, related to lending and how we would manage our loan portfolio as an industry. And I think we had three important criteria, boxes to tick on the customer proposition. It had to be, of course, financially viable for the customers and, of course, for the banks. It had to be socially responsible. In a fragile economy in one of Europe's poorest countries, we had to recognize that and acknowledge that it could be difficult for some time for customers to meet their commitments, their obligations. And it had to be economically sustainable and a long-term positive effect on the industry and on the economy. So those three criteria were very important in our discussion, as was the need for a much more flexible regulatory framework. And again, I want to thank the central bank for the speed and proactivity during those few days of March, where new regulations came out addressing credit risk, addressing non-performing loans, and issues such as forbearance and the definition of default. IFRS reporting requirements and capital requirements were also addressed, and liquidity as well. In retrospect, we didn't need to plan for a shortage of liquidity, but at that time we weren't sure. So over that weekend again of March, excellent cooperation, excellent collaboration. And by the 17th of March, having declared the crisis on the 13th, by the 17th of March, the central bank were able to issue 7 supervisory regulation changes that made the industry more flexible, more customer focused, and more able to confront the pandemic. So excellent collaboration and cooperation, as I say. More specifically, the big priority was the loan moratorium on what we would or wouldn't do. And again, it was a great example of collaboration. We didn't look for competitive advantages as the banking sector. We agreed terms quickly, professionally, with no competitive advantages. It was all about the industry perspective. It was all about our customers getting through this difficult time. So we coordinated and implemented the changes very quickly. And I had a good comparison amongst the other 14 banks of Raiffeisen Bank International. And we were without doubt here in Kosovo, the quickest of the Raiffeisen Bank International banks to implement and get this loan moratorium operational. I'm proud to say that the banking industry actually had over 1 billion euros, or over 30% of its loan portfolio in the moratorium by the end of March. I saw a figure just recently that EU banks had just 7% of their loan portfolio in moratorium. We had around 30% as an industry, and in certain sectors like micro, who were most vulnerable to the crisis, we had 60% of our loans here at Raiffeisen in moratorium for micro. We took a very proactive approach as well, where you opted out if you didn't want the moratorium rather than opting in. And again, I had to explain that to my senior management in Vienna, where most of Raiffeisen, in fact, all of the Raiffeisen Bank International had adopted a opt-in process. You have to ask for it, tick certain boxes, and go through a few procedures to get the moratorium. Here,
wasn't as bad or as negative as was perhaps perceived. At the end of Q3, we still had 400 million in the moratorium. That's coming down gradually, and I believe today we have around 12% of the loan portfolio, equating to about 120 million in moratorium. So day by day, case by case, client by client, people are coming out of the moratorium. We need a discussion right now on the European Banking Authority announcement yesterday of extending moratoriums throughout the EU, extending the moratorium to March 2021, and a 9-month period after that to have payment holidays. As we've done in the past, I'm sure the banking industry, the central bank will align with EU best practice, but we do need to address that in the next few days. Not the problem to this crisis. If I look at some banking market data, comparing Q3 2019 with Q3 2020, we can see that assets grew during that year-on-year 12 months. It's primarily treasury assets. Treasury assets grew by about 0.4 billion, and a lot of that was because of the increase in liabilities, as you see on the other graph there. It was a very positive reaction as well from the diaspora. The diaspora remittances kept coming into the country. I think it was about a 10% increase year on year. So whilst lending shrank, certainly liabilities and total assets increased. Net interest income remained very good as well. It's around about a 4% increase in net interest income. Commission and fee income had a reduction, understandably, because there was less branch transactions. I think branch activity, certainly in Q2, was significantly reduced. Our profits, as a consequence of the pandemic, of course, are down. But again, relative to other countries in Central and Eastern Europe, we are looking at something like a 14.7% reduction in profit. Other countries in Raiffeisen Bank International are looking at somewhere between 40 and 50% profit reduction year on year. So again, the performance of the Kosovo banking market is very positive. And provisions, this is something still to be addressed, perhaps. We've had discussion with IMF, with the World Bank, about whether we are provisioning enough for when we come out of the moratorium next year. I think the international banks are certainly following international regulations and policies for provisioning, but we are still in a little bit of a bubble, and perhaps those that still need a moratorium, still need the third moratorium phase, will be facing significant defaults or losses in 2021. But I think overall, the banking industry is well placed and is coming out of this in a very positive way. We've also seen a change in customer behavior on POS transactions themselves, and the volume has gone up as we have encouraged less cash. We've had less branches open during this time. So POS transactions have gone up by 28%, which is a great increase year on year. POS, the value of those transactions understandably has gone down. We haven't seen the large purchases made with cards. It's primarily day-to-day shopping, food, etc., rather than the large purchases. So the value of POS transactions has gone down year on year, even though the volume or the number has gone up. So again, that's a positive move. I hope we don't see a move back to cash, which I believe has been the case in Albania. Hopefully those card non-cash transactions will continue. And on that point, we have seen a migration to non-branch channels. Contactless cards, activities and cards out there increased significantly. We have 620,000 contactless cards as at the end of August, compared to 490,000 at the end of 2019. ATMs increased as well to 523 from 486 at the end of the year. And ATMs with cash deposits, again, an important change in branch procedure there. ATMs with cash deposits now number 278.
almost half the network of ATMs can now take cash deposits. And online payments, it was already quite high by the end of December 2019, so it's gone up to 78% of all payments are online from 75, but it was already, as I say, relatively high anyway. But again, positive migration to non-branch channels overall. If I look briefly at the comparison of other Raiffeisen Bank network banks on non-performing exposures, again, we can see that we perform quite well. Kosovo non-performing exposures at the end of September, 2.3%. This compares very favorably with Albania at 5.5% and with Bosnia at 4.2%. Those two countries are typically the benchmarks that we use. Kosovo 2.3. So yeah, not quite as good as Serbia, but overall pretty good non-performing exposure for the industry as well, which is again positive. So where are we now? Well, a vaccine is within sight. I'm personally very pleased to say that the UK will be one of the first, and I may even get mine during the year-end break back in the UK. But a vaccine is within sight. Having said that, it's important in many ways that we don't relax too soon. And it will be some time yet before the whole Kosovo population is vaccinated and we get back to normal. I think we are in the process of returning back to a normal regulatory environment. Those 7 criteria that we changed and relaxed for the pandemic are being reviewed and will return to normal over the next few months because the overall macroeconomic environment, I think, justifies that return to normal. The government rescue package has been delayed. Hopefully the draft law on economic recovery will be implemented tomorrow, as is now planned. There has been some frustrating delay to this, but it's much needed and hopefully will come back or be approved this week and be implemented very quickly, which again will help the economy significantly. Various bodies are predicting positive GDP growth for next year. Our own Raiffeisen Research estimating 5%. I think World Bank have estimated around 5% increase in GDP for Kosovo, which is good. And I can certainly speak on behalf of Raiffeisen Bank and say we have a growth budget for next year as well. Not back to normal 2019 times, but certainly a positive growth budget in all segments as we come out of the pandemic. Looking at it from a broader perspective and back to normal things as well next year, there's quite a challenging environment facing the banking industry from a regulatory point of view. Basel IV, well, we're still addressing Basel II, Basel III in this country, but capital requirements will change, capital markets union, reporting requirements. COVID-19, of course, will still be with us, or the effects of that will still be with us for some time. Oops, sorry, there is data quality and GDPR issues to address next year. Digitization, of course, is with us to stay and will progress, and hopefully we get the regulation we required in this country to be truly digital. There's pressure from many institutions for the banking sector to develop and increase sustainable finance propositions as well. So a lot on our agenda in addition to coming out of COVID-19. And more specifically to Kosovo, yes, we will come to the end of the moratorium and our risk appetite is pretty good, I think, in the banking sector. I think the debate is what is the risk appetite on the demand side? How confident, how optimistic, or how fragile is the business sectors and private individuals? What is their appetite for lending? But I think the appetite what is the customer appetite for borrowing? I think the bank appetite for lending is pretty good. So customers will continue to need help with their defaults, of course, and that's something where we have to be more empathetic and more sympathetic with the situation they find themselves in. And customers also, though, I think, in a more positive way, will want to catch up for lost time. We will see borrowing increase. We will see the demand, hopefully, for credit increase as they catch up with all those delayed purchases and all those delayed investments. I think we will continue to see an increase of non-branch channels. Let's hope that change in behavior we've seen during the pandemic continues.
And there is certainly an expectation out there and a desire from the banking industry to have a truly digital experience. The regulations are in progress, but need to be approved and then implemented, which is a challenge that's perhaps bigger than the perception. The regulation is one thing, the implementation is another significant challenge, perhaps. But as I say, the macroeconomic environment, 4 to 5% improvement, which is very positive. Potentially possible political unrest with the war crimes tribunal still continuing, potential elections. Having said that, I've been here 12 years, we've had numerous elections, and the macroeconomic environment continues to progress in a positive way despite changes of government, changes of political environment. And as for the banking industry specifically, yes, it's growth year, cautious growth, but growth, and that is very positive. The continued transformation of the customer experience will happen primarily in non-branch activity, digital end-to-end experiences. And finally, as has already been said, I can say again and endorse that the banking industry in Kosovo is certainly an industry that Kosovo can be proud of and will continue to be proud of in 2021. Thank you. Let me now hand over to Ariola and the discussion topic for today, which is COVID-19 and the challenges and changes that face us in 2021. Ariola, over to you. Thank you very much, Robert. Të nderuar guvernator dhe zëvendës guvernator, i nderuar bordi i Shoqatës së bankave, të nderuar përfaqësues të Fondit Monetar Ndërkombëtar, të Bankës Botërore, të Fondit Kosovar për Garanci Kreditore, të nderuar pjesëmarrës. Ju uroj mirëseardhje në këtë panel përmbyllës të Konventës Vjetore të Shoqatës së bankave. Jam jashtëzakonisht e nderuar që të jem pjesë e një paneli të shquar si ky, ku do të na jepet mundësia që të ndajmë vlerësime, opinione, mendime, reflektime mbi shumë çfarë ka ndodhur në sektorin bankar në Kosovë, në ekonomi në Kosovë dhe mbi të gjitha çfarë presim në të ardhmen gjatë vitit 2021. Më lejoni që shumë shkurt ju prezantoj pjesëmarrësit e këtij paneli. Jemi të nderuar që të kemi mes nesh Massimiliano Paolucci, i cili është menaxher i zyrës së Kosovës dhe të Maqedonisë Veriore i Bankës Botërore. Zotin Sokol Havolli, zëvendës guvernator i Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës. Zotin Gabriel Dibela, i cili ka qenë udhëheqës i misionit për Kosovën i Fondit Monetar Ndërkombëtar pjesë e Departamentit Evropian. Zotin Arton Celina, antar i bordit drejtues të Shoqatës së bankave dhe njëkohësisht kryeshef ekzekutiv i Bankës për Biznes, dhe zotin Besnik Berisha, drejtor menaxhues i Fondit Kosovar për Garanci Kreditore. U bën muaj që e mbar bota është dëshmitare e një krize shëndetësore me pasoja dhe sfida ekonomike të shumëfishta. Njëkohësisht, edhe ekonomia e Kosovës ka përjetuar mbyllje, vazhdon të përballet me sfida aktuale dhe me sfida të pritshme në të ardhmen. E dim të gjithë që ekonomia e Kosovës është tepër e brisht, me një model të rritjes ekonomike të varur kryesisht nga konsumi, me një varësi të lartë nga remitancat, nga turizmi që vjen nga diaspora, parametra këto që kanë pësuar rënje të jashtëzakonshme gjatë këtij viti përveç remitancave. Institucionet vendase dhe ndërkombëtare kanë parashikuar kontraktim të produktit kombëtar bruto në nivelin -7 deri në -8%, dhe ky kontraktim vjen me një ndikim jo simetrik në sektor të caktuar të ekonomisë, me një ndikim më të thellë në sektorët e shërbimeve si kafene, restorante, hoteleri, transport, turizëm e të tjera. Po ashtu, efektet në tregun e punës dhe në numrin e të papunëve janë materiale dhe do të vazhdojnë të përbëjnë një shqetësim për periudhën në vazhdim. Magnituda e kontraktimit ekonomik, si në çdo shtet tjetër edhe në Kosovë, do varet nga suksesi që ne kemi në parandalimin e përhapjes së virusit, nga kozgjatja e krizës shëndetësore,
e cila edhe aktualisht përcakton ashpërsinë e masave izoluese, si dhe shkallën e lëvizjes së lirë të njerëzve brenda dhe jashtë vendit. Si dhe ashtu do të varet nga efikasiteti dhe shpejtësia e lansimit të masave mbështetëse dhe lehtësuese të ndërmarra nga institucionet publike, por dhe nga sistemi bankar për të mbështetur ekonominë. Sektori bankar në këtë kontekst përbën një halkë të rëndësishme të infrastrukturës mbështetëse për ekonominë e Kosovës. Por njëkohësisht ai nuk mund të jetë plotësisht imun ndaj ndikimit që ka pandemia në ekonominë e Kosovës dhe është në mënyrë simbiotike i ndërvarur prej gjendjes ekonomike të bizneseve në Kosovë. Në mënyrë që sistemi bankar të plotësojë rolin e vet mbështetës për ekonominë e Kosovës, ai duhet të jetë vetë në një gjendje të qëndrueshme dhe të shëndetshme. Për të diskutuar mbi impaktin e pandemisë në ekonomi, në sistemin bankar, mbi ecurinë dhe performancën e sistemit dhe stabilitetin e tij, gjatë këtyre muajve të vështirë, dhe njëkohësisht si ne e parashohim zhvillimin e krizës ekonomike dhe të ardhmen, kam kënaqësinë që t'ju ftoj në një bisedë të hapur me panelin që sapo prezantova. Po e fillojmë diskutimin me zotin Paolucci, përfaqësues nga Banka Botërore. Zoti Paolucci, është evidente që ende Kosova është në një fazë të lartë të infeksionit, me një prognozë të paqartë të kohëzgjatjes së masave kufizuese dhe pasiguria për të ardhmen e afërt mbetet e lartë. Njëkohësisht, parashikimi i Bankës Botërore mbi kontraktimin ekonomik është mjaft i thellë, ndër më të thellët është më i thellë se parashikimi i Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe institucioneve kosovare. Do të na interesonte mendimi juaj, cila do të jetë shpejtësia dhe forma e rimëkëmbjes ekonomike pas këtij konteksti në Kosovë, cilët do të ishin faktorët që do të ndikojnë këtë proces dhe cili do të jetë impakti i menjëhershëm apo në të ardhmen i rolit të bankave. Ju faleminderit. Thank you very much. Thank you very much, Ms. Biboli, and good morning, Mr. Governor, Deputy Governor, and distinguished guests. Thank you very much for your question, which is one where we've been actually been discussing quite a lot, because in times of crisis, it is never easy to provide a clear number to refer to. This crisis is unprecedented. This is the deepest crisis that we've seen for the past 8 decades, and definitely much worse than the one that the global economy experienced in 2009. But because of the nature of the crisis, because of the evolving nature of the pandemic, what I would like to call your attention on is that while it is important to look at specific percentages, it is more important to look at trends and how the economies, and in this particular case, the economy of the Republic of Kosovo, is evolving. And that said, you are probably familiar with our recent set of studies that we published before the annual meetings of the World Bank and the IMF, where we presented the situation in the Western Balkans region, and the picture is clearly not a pretty one. If we first look at what's going on at the global level, we see that because of this crisis, around 100 to 150 million of people will fall again into poverty. And the situation of many countries, including Kosovo, follows that pattern, unfortunately. Kosovo, unlike the other countries in the Western Balkans region, is expected to contract more for a series of reasons. We see that we estimate, but then again, with the caveat that I said at the beginning, that the economy in the Western Balkans region will contract by about 5% this year. In the case of Kosovo, we are talking about 8%. And this
comes on the heels of a period of 5 years when the economy of the country grew at an average of 4.1%, but even then, we still had about 18% of the population that lived below the poverty line of $5.5 per day, and only 30% of the population was employed. Now, the impact, the contraction of the economy of that magnitude is explained mostly because there's been a decline in service exports, mainly because of limited diaspora visits, but also because of weaker private consumption and weaker investments, both public and private. The silver lining here is that, however, the contraction could have been even worse, and it was thanks to the inflow of remittances and good exports, but also thanks to the fiscal measures that were put in place by the government, that the impact was somewhat cushioned. By October, the cumulative drop in imports is still around 8%. And we see that the declared firm turnover dropped by 24% in the second quarter of the year and 15% in the third quarter of the year compared to 2019. Public revenue is about 10% lower than the same period of last year. So with limited revenue collection, the government is countercyclically expanding current spending. But the execution of public investment continues to be lingering, especially those investments that are financed by international financial institutions. Now, you asked what are the prospects and what is the role of the banking institution in all this? So we're looking at a recovery as early as next year, which we'll average, and some of the presentations actually point out to that at around 4%, to be continued in 2022, but on a similar path. But it's a recovery with several ifs. First of all, how long this pandemic is going to continue, how long and how fast it will take to deploy the vaccines in the country. Therefore, the clinical aspects of this pandemic are crucial to be tackled early on and aggressively in order to stabilize one part of this complex crisis equation. But there are also other risks, not just linked to the health factors, to the evolution of the pandemic. And one of the upside risks is linked to the effectiveness of the implementation of the economy recovery plan that the government has announced, and the level of execution of capital projects. All this in a fluid political environment, which has clear implications on the execution of this program. So to accelerate the recovery, it is necessary to seize the moment and advance structural reforms that are much needed to reverse the negative economic impact of the crisis. And in particular, to focus on those reforms that on the one hand protect the most vulnerable, on the other hand unleash growth, the growth potential of the country by investing in capital, in human capital, by cutting all the red tape and all the complications that the private companies face when investing, but also by boosting the execution of capital projects that have remained subdued, as I noted, particularly the ones that are funded by international financial institutions. The financial sector and the banking sector play a key role. With all the presentations that have been delivered before point to that, and I just would like, before getting into the recommendations or our views, just echo what's been said before. It was thanks to a solid situation of the financial and the banking sector at the moment the country entered this crisis, that it was because of this and thanks to this that the situation is not as serious as in other countries that we're working on.
But this needs to be preserved. This situation and this good financial standing needs to be preserved, and along the lines of what was mentioned before by the governor and Mr. Wright. So the financial sector can play and definitely plays a key recovery, a key aspect in recovery. So, and the most important aspect that we see is a well-capitalized financial sector. It is key that all the measures that have been undertaken by to limit the impact of, for example, non-performing loans are managed in a way not to create additional stress on the system. In order not to are managed in a way not to in order to avoid the possibility of cliff effect once these measures are withdrawn. It is important also to use this period also to continue on building the capital that the moratorium as the capital base that the moratorium has allowed. So, and it is also important to provide the instruments to the financial sector to play a role in this in the response to the crisis. As you know, we have recently had the positive news of the approval by Parliament of a project that we have been working on with the authorities to strengthen the financial sector by providing an injection of liquidity in the amount of $25 million to the Kosovo Credit Guarantee Fund. This goes in the right direction. But of course, the path is not as smooth as we think. There need to be constant work with the Kosovo Credit Guarantee Fund to understand and respond to the demand, to then understand the pattern of the demand and respond to that. But we're also looking at other aspects like to incentivize and support the response of the private sector. And for that, we are focusing also on micro and small medium enterprises through an export and competitiveness project that we have. We also finally, in discussion with the authorities for a development policy operation that will look at consolidating the macro fundamentals of the of budget management and at the same time providing the incentives for a prosperous development of the private sector. In the end, all this works and can only work if there is a good, solid, I would say also ambitious management of the fiscal policies of the economic recovery program and of the budget for next year and the following one. Thank you very much. Ju faleminderit, zoti Paulucci. Vazhdojmë me një perspektivë nga Banka Qendrore e Kosovës dhe ftoj zëvendës guvernatorin Havolli për të na treguar më shumë mbi këtë temë. Banka Qendrore e Kosovës është pjesë tepër e rëndësishme e infrastrukturës kombëtare për të siguruar ruajtjen e stabilitetit financiar, njëkohësisht dhe mbrojtjen e konsumatorëve. Ndërkohë që masat izoluese dhe parandaluese për ndaljen e infeksionit të virusit do jenë të pranishme në Kosovë mbase edhe për pak muaj prej tani, në vazhdim efektet ekonomike dhe financiare do të na shoqërojnë për një periudhë më të gjatë. Sa e ka përmbushur Banka Qendrore e Kosovës rolin e vet për të siguruar pikërisht mbrojtjen e stabilitetit fiskal, e stabilitetit financiar dhe njëkohësisht ruajtjen e të drejtave të konsumatorëve në dy plane. Së pari, cilat janë masat rregullatore dhe mbikëqyrëse për të lehtësuar efektet e impaktit të rënies ekonomike dhe në veçanti për të lehtësuar funksionimin e sektorit bankar, cili ka qenë efekti i synuar nga rregullatori mbi këto masa dhe sfidat që ju keni hasur si institucion për implementimin e këtyre masave. Dhe së dyti, si e vlerësoni gjendjen e sistemit bankar në këtë kontekst? Është folur mjaft shumë që sektori bankar është mjaft i qëndrueshëm me një shëndet për tu përmendur, por njëkohësisht bankat është pritur që të luajnë rol anticiklik në kreditimin e ekonomisë. Si e shikoni këtë zhvillim?
Falënderit Eriola, të nderuar të pranishëm, guvernatori Mehmeti, përfaqësues I Bankës Botërore, Fondit Monetar, kryetari I bordit dhe anëtarët e bordit të Shoqatës edhe drejtori ekzekutiv I Shoqatës. Sigurisht se viti 2020 I ka pas sfidat e veta, për të cilat nuk kemi pas ndonjë eksperiencë ekonomistët, sepse ka rrjedh nga fakti apo nga perspektiva shëndetësore me pasoja të ndryshme për sistemin ekonomik në nivel global dhe kemi pas një situatë ku zinxhiri I funksionimit në nivel global ka pas pengesa të mëdha apo shkputje të plota si rezultat I masave të ndërmarra nga qeveritë që kanë pësuar në mbyllje të kufive dhe veprime tjera kufizuese të cilat kanë ndikuar në shumë segmente të ekonomisë. Sigurisht se edhe Kosova nuk ka bërë ndonjë përjashtim nga sjellja e aktivitetit ekonomik dhe financiar në krahasim me vendet e tjera të botës. Dhe këtë e kemi përsëritur edhe në për disa raste tjera dhe u theksua edhe më herët nga guvernatori Mehmeti, duke rezultuar në një rënje ekonomike prej 7.2%, që paraqet nivelin më të lartë të rënjes ekonomike në historikun relativisht afatshkurt të Kosovës në përmbledhjen e dhënave makroekonomike. Megjithatë, nëse konsiderohet se ka përfunduar storia e vitit 2020 me rënjen ekonomike 7.2%, sigurisht se jo, sepse dhënat e reja çdo ditë tregojnë për një situatë të re dhe natyrisht mund të nënshtrohen edhe rishikimeve të ndryshme të gjitha këto projeksione, varësisht edhe prej zhvillimeve. Disa prej faktorëve ekonomik, makroekonomik, janë ballafaqoar me një sjellje të pritshme, kur kemi parasysh kufizimin e lëvizje, ka qenë e pritshme që të ketë rënje të vizitave nga diaspora, rrjedhimisht të komponentës së shpenzimeve të jo rezidentëve, e cila është një rang ndër kategoritë e rëndësishme në aktivitetin ekonomik të Kosovës dhe ka pas pothuajse përgjysmim për në krahasim me vitin paraprak si komponent. Në anën tjetër u përmend edhe nga parafolësit se dërgesat e emigrantëve përkundër pritjeve që do të ballafaqohen me rënje, në Kosovë kanë pas një rritje solide. Po I përmendim edhe disa tregues të tjerë makroekonomik përpara se të kalojmë në përgjigjet e drejtë për drejta në çështjet që I ngriti Eriola, por këto më tepër sa për të pasur kontekst diskutimi dhe këtu kemi parasysh edhe investimet e huaja direkte, të cilat në përgjith po e themi të dhënat që publikohen në Kosovë, investimet e huaja direkte paraqiten se janë rritur gjatë vitit 2020, mirë po këtu duhet ta kemi parasysh se kjo ka ardhur edhe si rezultat I masave që Banka Qendrore e Kosovës I ka marrë në raport me bankat komerciale në vend, duke kërkuar nga bankat që të mos kërkojnë shpërndarje të dividendës, duke pasur parasysh edhe panjohuritë që mund të vinin në ekonominë e Kosovës si rezultat I situatës pandemisë. Pra mbajtja e dividendës reflekton në disa tregues makroekonomik në vend, përfshi edhe investimet e huaja direkte. Megjithë mos lejimit të shpërndarjes së dividendës gjatë këtij viti, pra në çështjet që u ngritën këtu, mund të konstatojmë se gjendja në sistemin financiar të Kosovës konsiderohet si gjendje me përgatitje mjaft të mirë për të përballur për periudhat të cilat diskutuan goditjet që kanë ardhur si rezultat I pandemisë. Pra për një periudhë mjaft të gjatë, sistemi ka arrit t'i ballafaqoj goditjet eventuale që kanë mund të vinë dhe sigurisht se ka luajtur edhe rolin pozitiv për cilin diskutojmë në vijim. Megjithatë, gjatë gjithë kësaj periudhe, Banka Qendrore e Kosovës ka parashtruar kërkesë ndaj bankave komerciale në vend, që të bëhet raportimi I treguesve në baza ditore për një periudhë të rëndësishme kohore, dhe këto tregues I kemi përcjellur në baza ditore, dhe sigurisht se ka qenë një përkushtim mjaft I madh edhe nga bankat komerciale dhe nga gjithë bashkëpunëtorët apo kolegët e juaj në sistemin bankar që të përgatisin në kohë shumë të shkurtë gjithë këta tregues për cilën Banka Qendrore
është falendërues ndaj gjithë përkushtimit tyre që situatën në sistemin financiar ta shohim dhe ta njohim në bazat të rregullta ditore. Pra në fund të ditës e kemi pasqyrën e plotë. Edhe kjo ka qenë një lehtësim i jashtëzakonshëm sepse edhe e ka mbrojt sistemin nga ndërmarrja e masave të cilat mund të kenë qenë masa ndoshta të ngutshme apo kështu me radhë, sepse kemi vrejt gjatë gjithë kohës se niveli i kapitalizimit vazhdon të jetë shumë i lartë, niveli i likuiditetit vazhdon të jetë po ashtu shumë i lartë dhe larg mbi kërkesat e rregullatorit, si dhe krediti jo performuese ka mbetur në nivel të ulët, megjithse një varg problemesh kanë mundur ta fshehin nivelin e kredive jo performuese. Dhe jo një varg problemesh, por një varg masash që të jem më i saktë. Dhe këto masa, Banka Qendrore e Kosovës, në bashkëpunim me Shoqatën e bankave dhe me sistemin financiar, i kanë ndërmarrë me kohë dhe qëllimin kryesor, pra sidomos ato të fillimit, pra të marsit 2020, si synim kryesor kanë pasur që të minimizojnë bankrotimet eventuale në sektorin privat të ekonomisë. Pra e kam fjalën për masën për mundësinë e shtyrjes së afatit për pagesën e kësteve kreditore për një periudhë 3 mujore. Duke pas parasysh se situata pandemike nuk u përmirësua, BCK së bashku prapë me sistemin financiar në vend, kanë nxjerrë udhëzimin për ristrukturim të kredive, që kanë nënkuptuar edhe një mundësi shtesë për të evituar bankrotimet eventuale në sektorin privat. Kjo fazë është ndërlidhur edhe me lejimin e mos provizionimit të kredive të ristrukturuara dhe mos klasifikimin e tyre, me qëllim që të ruhet një historik më përfaqësues, po e them, nuk po e them më i saktë, po përfaqësues, sepse mund të ketë pasur ndonjë vështirësi si rezultati i pandemisë në një biznes dhe me kalimin e pandemisë të vazhdojnë të operojnë në mënyrë të rregullt. Pra kjo masë e dytë ka pas edhe shumë elemente të rëndësishme që mund të jenë quajtur edhe mundësi të rikuperimit. Megjithatë, gjendja e sektorit financiar u rikonfirmua edhe një herë për faktin se përkundërse BCK ka lejuar mundësinë e mos provizionimit, sistemi financiar në vend ka bërë provizionimin sipas rregulativës së vjetër, po e them, dhe ka nënkuptuar se është i gatshëm të ballafaqohet edhe më tutje edhe me shumë faktorë të tjerë të cilët mund të vinë në ekonomi. Në këto kushte, politikat sigurisht se kanë pasur efektin e vet, marrë parasysh se kreditimi në masë të konsiderueshme ka vazhduar përveç asaj periudhës ku ka pas një mbyllje të plotë, ku natyrisht nuk ka shumë kërkesë dhe natyrisht nuk do të ketë edhe kreditim. Kur flasim për kredit në përgjithësi, mund të konstatojmë se ato ka vazhduar të rritën si vlerë e përgjithshme, ndërsa pas hapjes nga ajo periudhë e mbylljes totale, mund të vrejmë një rritje substanciale të kredive të reja, që nënkupton se sistemi financiar ka vazhduar ta ketë një apetit të mirë për të financuar aktivitetin ekonomik në vend, një kapacitet për të ballafaquar me rrisqet eventuale që mund të vinë, po sigurisht se edhe masat e ndërmarra nga Banka Qendrore kanë ndikuar që kreditimi të vazhdoj në kushte të lehtësuara rregulative. Si Bankë Qendrore jemi të përkushtuar të vazhdojmë të ndërmarrim masat të nevojshme për të lehtësuar financimin e aktivitetit ekonomik në vend. Në këtë aspekt, Banka Qendrore konsideron se rregulativa për kërkesat për kapital duhet të avancohet konform disa detajeve në kuadër të rekomandimeve të Bazelit, duke njohur qartë dallimin ndërmjet kërkesës minimale për kapital dhe kapitalin shtesë ndaj kapitalit bazë, me qëllim që kjo pjesë të shërbejë si amortizues në rast të shfaqjes së nevojës për provizionime, shtesë apo edhe në rast të nevojës për intensifikim të aktivitetit kreditor. Ky ndryshim pritet të lirojë një pjesë të konsiderueshme të kapitalit që mund të përdoret për aktivitetin ekonomik në përgjithësi. Kërkesat pra rregullatore për kapital do të rikthehet gradualisht në një plan të dizajnuar nga bankat dhe duke u dorëzuar në Bankën Qendrore.
Kontributi i sektorit bankar sigurisht se pritet të rritet edhe më tej në rimëkëmbjen ekonomike të vendit, sidomos edhe pas aprovimit eventual të ligjit për rimëkëmbje ekonomike në Konventën e Kosovës, gjë e cila pritet të përfundoj nesër në leximin e dytë. Më konkretisht, plani parasheh edhe subvencionim të normave të interesit dhe garantimi kredive pritet të ketë një rol shumë të rëndësishëm në rritjen e financimit të aktivitetit ekonomik në vend. Megjithatë, këtu duhet të kemi një kujdes për këtë skemë të mbështetjes që ka të bëjë pra me kriteret klasifikuese për përfituesit eventual. Duhet pasur parasysh faktin se pozita financiare e një pjesë të konsiderueshme të bizneseve dhe individëve është prekur negativisht nga kriza. Por kjo nuk duhet t'i përjashtoj këta biznese dhe këta individ nga përfitimi i lehtësimeve të qasjes në financa për shkak të një kategorizimi që mund të vijë në të ardhmen. Pra, Fondi për Garanci Kreditore duhet të pranoj garantimin edhe të klientëve që kanë pasur probleme si rezultat i krizës së Covidit dhe jo vetëm klientët të cilët kanë klasifikim, të cilët nuk janë të klasifikuar, pra klientëve të mirë, sepse megjithatë përfundimisht klientët e mirë kanë arritur të ballafaqohen me disa probleme edhe në situatë të krizës dhe do të jenë edhe në situatë pas krizës. Që nga kjo javë, BÇK ka ndërmarrë veprimet e reja, ka kthyer regulativën standarde në vend, sepse kjo na mundson edhe të njohim edhe më qartë efektet eventuale të shkaktuara nga pandemia në Kosovë. Pra, në këtë fazë, gjatë këtij viti, konsideroj se kemi pas një frekuencë shumë të shpeshtë të takimeve dhe kështu në humor me kolegë shpesh e tham se nuk është mirë të mos takohemi shpesh sepse nën kupton se nuk ka probleme në sektorin financiar, mirë po për dallim prej gjitha situatave tjera, gjatë këtij viti jemi takuar për të bërë zgjedhje për ekonomi, zgjedhje të përbashkëta dhe konsideroj se kemi arritur së bashku mjaft shumë sepse përmes masave të ndërmarra si pikë e parë kemi evituar një numër të madh të bankrotimeve potenciale në ekonomi. Pastaj, përmes programit të ristrukturimit, sigurisht se kemi mundësuar zhvillimin dhe rimëkëmbjen e një pjese të konsiderueshme të bizneseve. Përmes këtyre dy masave kemi ulur potencialisht numrin e kredive të cilat kanë mundur të dështojnë, pra e kemi ruajt edhe shëndetin financiar, edhe shëndetin e sistemit financiar në vend, si dhe po ashtu kemi vazhduar ta shprehim gatishmërinë që edhe në të ardhmen të ndërmarrim veprime të nevojshme me qëllim që të ndihmojmë aktivitetin ekonomik në vend dhe për këtë, ashtu si edhe deri më tani, Banka Qendrore do të mbetet e hapur me gjitha kapacitetet e saj profesionale në dispozicion të kontribuojë përmes politikave në mbështetjen e aktivitetit ekonomik në vend. Dhe sigurisht se do të takohemi edhe më shpesh edhe gjatë këtij viti me qëllimin e përbashkët që të ndihmojmë ekonominë në përgjithësi. Faleminderit, po shpresoj se nuk konsumova kohë më shumë se është alokuar dhe i adresova disa në mënyrë të drejtë për drejtë, disa nga çështjet e ngritura nga Eriola, disa në mënyrë më të tërthartë. Faleminderit shumë zoti Havolli. Mendoj që përmbledhja ka qenë mjaft e mirë, megjithatë do kemi kohë edhe gjatë sesionit të fundit të pyetjeve dhe përgjigjeve mbase për të rikthyer disa prej temave që mbase për publikun nuk janë trajtuar apo zgjeruar mjaftueshëm. Atëherë po sjellim në diskutim një këndvështrim tjetër, perspektivën e Fondit Monetar Ndërkombëtar. Zoti Dibela, ju para disa javësh keni kryesuar misionin e radhës të Fondit Monetar Ndërkombëtar në Kosovë dhe keni punuar mjaft afër me Ministrinë e Financave, me Bankën Qendrore, po keni pasur kontakt edhe me sektorin bankar komercial mbi ecurinë e pandemisë në Kosovë, mbi zhvillimet ekonomike dhe mbi të gjitha mbi impaktin në sektorin bankar, sigurisht me fokusin tuaj në kuadër të misionit mbi ruajtjen e stabilitetit makrofiskal dhe njëkohësisht ruajtjen e stabilitetit financiar.
Pyetjet për ju do të ishin: si ka evoluar ekonomia kosovare krahasuar me parashikimet që ju I keni bërë në fillim të pandemisë, dhe si do ta shikonit rrjedhën e zhvillimit ekonomik gjatë vitit të ardhshëm? Njëkohësisht, cilat janë masat dhe politikat qeveritare, fiskale dhe monetare, të vetëdijshëm për kufizimet në politikat monetare të mundshme në Kosovë, për të zbutur efektin e pandemisë, a kanë qenë të mjaftueshme dhe a kanë qenë adekuate? Dhe mbi të gjitha, lidhur me impaktin e drejtë për drejtë në sektorin tonë, cilat janë efektet e deri tanishme në bazë të gjykimit tuaj gjatë misionit në sektorin bankar dhe efektet në të ardhmen. Në sensin, sa mendoni që dhe sistemi bankar e ka gjetur ruajtjen e balancës mes ndihmës që duhet I jepet ekonomisë për të absorbuar shokun ekonomik dhe ruajtjes së stabilitetit financiar? Ju faleminderit. Thank you very much, Riola. Thank you also to the Bank Association for the opportunity to participate in this conference. It's a great pleasure to be here. I'll try to be brief. I mean, your questions are extremely relevant and they're difficult, and most likely they would require quite long conversation. So I will try to focus on the main points. Let me begin with how we see the economy. We share, of course, the concerns of everyone regarding the effect of the pandemic this year. This is, I think, quite obvious, and I don't have to extend myself too much on that. The only thing that I would say, in addition to what was said by others, is that for 2020, the uncertainty regarding the impact of the pandemic is not as large as it was at the beginning of the year, because we have a lot of information already. We are in December, as a matter of fact. So it's better, I mean, we are in a better position to assess the effect of the pandemic on the economy. We have data through the second quarter on GDP, we have business turnover through October. And we think that based on these numbers, GDP is going to contract around 6% this year. What is quite much in line what's happening with the average of other countries in the Western Balkans. Now, let me just divide what I'm going to say, first focusing on 2020 and then a little bit on what we think for the future. In terms of 2020, and beginning with basically the purpose of this meeting, that is to discuss the banking sector. It's true what everyone has said, that the banking sector in Kosovo entered the pandemic in a strong footing, with high capitalization ratios, with high liquidity ratios. And also we agree with the description of others that the measures that were taken by the central bank were more or less in line with the recommendations of us at the IMF and also of the European Banking Association. The only thing that I would say here is that, and I think it was mentioned by others as a little bit of a bubble regarding non-performing exposures and non-performing loans. As of now, there still exists forbearance regarding the reflection of the quality, the real quality of the loan portfolios, and what we have recommended to the central bank, and that is in line with the advice that we are given other members of the IMF, is for banks to begin to transparently reflect in their balance sheet and the audit financial statements in general, the true quality of the bank portfolios. Of course, the forbearance so far was completely justified, but going forward, and we expect that this is going to be done basically beginning in 2021, that this forbearance is phased off. So banks begin to show transparently what is the effect on bank portfolio of the pandemic. This is going to be essential for many reasons, but the main reason is to understand the true impact in the bank's balance sheet in order to, as others have said, provision adequately. Of course, this is going to have an effect during 2021 that I can discuss in a minute. In that sense, I can also say that since reflecting adequately the quality of bank portfolios is something that for us is of paramount importance, we have provided capacity building and technical assistance
to the central bank on IFRS 9 implementation, because I mean, something that is in principle very good, the transition to IFRS 9 to as a way to establish the quality of the bank portfolios. It happened, unfortunately, during an extraordinary year. 2020 was a year that no one expected, and so doing this transition in the middle of the pandemic was particularly complicated, and so we hope that through the TA, the capacity to understand better the implications of the COVID pandemic into the quality of the loans was enhanced. Now let me go into policies so far in 2020, fiscal policy, etc. You mentioned whether they were effective, and let me say, basically separate the issues in two here. One issue that is more macro, and then one issue that is more micro. Let me begin by the micro part, basically looking at the measures themselves. There are a few measures with which we are in full agreement, and that I think that they were in principle effective and well targeted. For instance, the temporary increase in payments to those in social protection. Clearly, this is a measure that was focused to those that needed these funds the most. Other issues, for instance, the increase in the allocations for the Ministry of Health and for the University Hospital, because these indeed are essential to address the main effect of the pandemic on the health of the population, and this is a priority. At the same time, there were other measures that, although they were well-intentioned, their focus and design was not so good. For instance, the transfer to corporates, actually a few weeks ago, of around 60 million euro, that we think it was not well focused, and that we have asked, requested, proposed, suggested, if you want, to the government to look into more detail, do a survey of those who have received these funds to understand better how they have been used. And so in that sense, right now it's a good opportunity because there is time to actually improve the design and the focus of the support that the government is deploying. In that sense, now let me jump a little bit from the micro to the macro. Why is so important that the measures are well focused and they're well designed? Is because the budget in Kosovo is extremely constrained. Kosovo is a quite unique country in Europe in the sense that is unilaterally Euroized, but at the same time it does not have the privileges that EU countries have in the sense of having access to capital markets or to basically all the programs that the EU has implemented to address the pandemic. So in that sense, it's extremely important that the limited resources that are in the budget, they are well focused and they are well designed and they are going to those that need it the most. And so in that sense, I think that there is work to be done. With others, I think that the approval of the economic recovery law would be important, but at the same time, we are quite concerned about the amendments that have been introduced, because those amendments actually are not well focused. And in terms of the size of the measures that have been proposed, they are too large for what the budget can absorb. Of course, all this is in flux, and we are, of course, trying to understand better the implications of these measures. But I think that these are elements that need to be taken into consideration. Let me go a step further regarding effectiveness, because a measure to be effective, of course, it needs to be well designed, as I said before. But one other issue that we have expressed is that we think that measures also need to be transparent. So we have had discussions with the Auditor General, and we expect that all the spending in the context of the pandemic, all the spending that has been done in the context of the COVID-19 pandemic is going to be subject to specific audit
in the context of the audit of the general budget for 2020. Now, let me go back to the banking sector and 2021, just to finalize my short remarks. I think that, again, the challenge in the next few months is going to begin to gradually show in the balance sheets of the banks the true quality of the bank portfolios. I agree with most here that most banks in the banking sector are well capitalized and are ready to absorb increasing provisions with their capital buffers. At the same time, I think there is a time in which increased vigilance by the supervisor is needed, because although the banking sector as a whole is in good shape, there may be pockets that require special attention. And so, you know, bankings and the bank business in general is a business that is based in trust. And so keeping that trust through increased supervision, ensuring that those pockets of uncertainty that may arise when NPLs begin to increase are well addressed is essential. A final word regarding the central bank board. You know that the board has been operating without quorums since June. We think that making sure that the quorum at the central bank board is restored is essential, and more so in a moment like this in which we are in the middle of pandemic. One issue, this regarding with policies, one issue regarding what we expect in general for 2021, and here to emphasize what others have said about uncertainty in general. The prospect of a vaccine are really what is increasing, if you want, the trust that 2021 is going to be better. At the same time, there are lots of uncertainties about the speed at which vaccines are going to be rolled out, whether they are going to be authorized or not authorized, and the supply of the vaccine, the availability of these vaccines. So just to keep us grounded, the fact that we have a fourth quarter that is much worse than anyone was expected here in Kosovo and also in Europe, with some of the lockdowns being reimposed, means that we are still braced for a couple of quarters in the first half of 2021 that are going to be uncertain. So basically what I'm saying is, of course, there's reason for optimism, but the next two quarters are going to still be bumpy. Our forecast for next year is that the economy is going to rebound more or less 4.5%. This is not going to offset completely the losses this year. But again, this is subject to a lot of uncertainty because of the fact that the rolling out of the vaccine in the first two quarters is still somewhat uncertain. So with that, Ariola, again, I thank you so much for the invitation of the Banking Association. And I hope that my remarks were useful. Eriola, mikrofonin t'lutna. Ju faleminderit shumë, zoti Dibela. Të gjitha vlerësimet dhe rekomandimet tuaja përbëjnë një orientim në të tashmen, por njëkohësisht do vazhdojnë të jenë subjekti i bashkëbisedimeve tona edhe në muajt në vazhdim gjatë vitit 2021. Sigurisht do jeni i pranishëm dhe do vazhdojmë të shkëmbejmë opinione dhe mendime mbi ecurinë apo mbi masat e reja që duhet të ndërmerren. Ju faleminderit shumë edhe një herë për praninë tuaj sot mes nesh. Ndërkohë, perspektiva e krizës dhe e impaktit prej një banke komerciale. Deri tani kemi folur për sistemin, po nuk kemi parë mënyrën se si një bank komerciale ballafaqohet me vështirësitë operative, me vështirësitë në kreditimin e ndërmarrjeve apo me menaxhimin sadopak të kredive jo performuese dhe tendencat që shikojmë atje. Zoti Celina, mund të na tregoni, ju lutem, se si është ballafaquar banka për biznes me këto sfida që unë përmenda, cilët janë sektorët ekonomik të cilët ju mendoni që do kenë vështirësi në qasjen e financa dhe në rrimëkëmbje, dhe si e shikoni ju zhvillimin e riskjeve kryesore për bankën tuaj në vitin në vazhdim dhe kapacitetin e institucionit tuaj për të absorbuar këto riskje në një mënyrë të qëndrueshme.
Faleminderit. Po dëgjoj? Po. Përshëndetje të gjithëve, kolegëve në panel, zotin guvernator, zotin guvernator, përshëndetje të gjithë 138 participantëve që tash po na dëgjojnë në këtë moment. Gjithmonë i privilegjuar dhe kam kënaqësinë të jam me ju, të ndajmë perspektivat tona që ta mbajmë sektorin të informuar, si nga brenda ashtu edhe nga jashtë. Dëgjuam perspektiva të ndryshme siç e potencova edhe ti, efekti Covidit i madh dhe i multiplikuar në të gjitha sferat, që nga aspekti global, pra pritjet për një GDP të kontraktuar mbar botën, për një papunësi të rritur, padyshim se kanë shkaktuar ngjesje të aktivitetet të ndryshme ekonomike. E njëjta gjë ka ndodhur në Kosovë, pra pritjet janë të ngjashme, i dëgjuam normat të kontraktimit 7.2 në vitin 2020, pastaj 4.5 rritje në vitin 2021, që thotë që na nevojitet gati 2 vite për të përmbushur një vit të humbur. Sot që unë mendoj që Kosova ka pasur fatin të hyjë në krizë, siç e potencoi zoti guvernator, që me një sistem bankar shumë të qëndrueshëm, dhe jam shumë krenar sot dhe besoj që gjithë duhet me qenë si pjesëmarrës të këtij sektori që mbi gjithë kritikat që kemi pasur gjatë gjithë 20 viteve të kaluara, kjo u dëshmua në këtë krizë që sistemi bankar ka mbjetuar në mënyrë shumë të qëndrueshme. Dhe të gjitha ato klishe janë dokumentuar që sot sistemi financiar ka operuar me një performancë jashtëzakonshme edhe në kuadër të pandemisë, krizë kjo e cila ka pasur shumë të mbarojtura për gjithë ne, pasi që siç u potencuam më herët ka jellë nga një aspekt shëndetësor e jo nga një aspekt ekonomik. Në media tona, në jetën publike, përmendën gjithmonë herojnët e krizës. Unë dua t'i përgëzoj edhe punëtorët e bankës si heroj të krizës, 3.300, 3.400 personel në të këtij sistemi kanë pasur rastin të sfidojnë vetëm dhe shumica prej tyre apo disa prej tyre të infektohen dhe të ballafaqohen me Covidin drejt për së drejti. Pa meritojnë një respekt dhe një lavdat të jashtëzakonshëm sepse kanë munduar që sistemet bankare, kanalet e ndryshme të shërbimit të jenë funksional 24/7. Unë besoj që kjo ka qenë edhe një nga sfidat më të mëdha të institucioneve bankare, njëjtë edhe në institucionin tonë. Pra që nga shpërthimi i pandemisë jemi ballafaquar me menaxhim të stafit dhe klientelës nga aspekti i sigurimit të kushteve në bazë të rekomandimeve të Ministrisë dhe i KSHP-s, që të gjitha kriteret të përmbushën si për klientelën ashtu edhe për stafin. Kemi pasur lockdown të orareve të ndryshme, jemi munduar të adaptohemi. Jemi detyruar disa nga personelin ta dërgojmë në shtëpi. Kjo ka qenë një sfidë po ashtu sepse ka qenë një praktikë jo shumë e aplikuar tek ne. Pra puna nga shtëpia e ka bërë të vetën në fillim që disa aktivitete bankare edhe të ngjesin, por sot që të jetë një adaptim i jashtëzakonshëm ka ndodhur në periudhat mars-prill dhe janë kthyer të gjitha jo vetëm funksionalitetet e shërbimeve, por edhe funksionet e brendshme të bankës në funksionalitet të plotë. Ka qenë një farë sfide e proceseve të brendshme për të automatizuar çdo rutinë workflow që ka qenë pjesë e operacioneve tona. Kështu që nga prizmi i një institucioni, unë mendoj që të gjitha institucionet brenda sistemit bankar janë treguar shumë vigjilent, shumë të vëmendshëm nga aspekti i menaxhimit të stafit të brendshëm, por ashtu edhe në menaxhimin e klientelës, në mënyrë që të mundsohen sa më shumë kanale jashta degëve ku potenciali për të infektuar do të ishte qenë më i madh. Nga gjithë kjo që u përmend më herët nga aspekti makro, unë mendoj që sektori bankar ka vazhduar të kontribuojë jashtëzakonisht shumë. Të gjitha bankat kanë lejuar mbi 1.1 miliard euro kredi edhe në këtë kohë në 3 kvartalet e kaluara, që është vetëm 300 milion më pak se në kushte normale. Dhe së bashku me remitencat kanë qenë shtytës kryesor të mbajtjes si të ofertës ashtu edhe kërkesës, por edhe konsumit, stimulimit të konsumit, gjë që ka ndihmuar sadopak ambientin e të bërit biznes që të mbetet up and running. Pra, në mungesën e ligjit për rimëkëmbje ku kanë qenë shpresat kryesore të sektorit privat, unë mendoj që përsëri sistemi bankar së bashku me remitencat kanë qenë shtytësit kryesor të çdo aktiviteti që ka ndodhur në këto 9 muaj të kaluar. Padyshim që periudha post-Covid do të ndryshojë disa gjëra. Moratoriumi, portfolio e pauzuar brenda këtyre periudhave, disa sektor do t'i trajtojnë më ndryshe, disa sektor do të kenë më shumë probleme. Sidomos sektori i quajtur Koreka, pra ku e përmendat edhe në fillim hoteleria, turizmi, transporti e të tjera janë dëshmuar që brenda moratoriumit kanë pasur më së shumti nevojë të pauzojnë. Mirë po edhe aspekti i zhvillimit të kërkesës nga ana e bizneseve, padyshim që do të jetë pjesë e transformimeve të shumta.
do të ketë më shumë shërbime delivery, po supozoj, do të ketë më shumë shërbime online, do të ketë më shumë punë nga shtëpia për këto funksione të cilat pandemia i ka konfirmuar si të efektshme dhe të duhura. Kjo pastaj do të ndikojë që të ketë më pak depo, do të ketë më pak metra katror për zyrë, sepse këto funksione mund të bëhen edhe nga shtëpia. Pra, adaptimi i bizneseve do të ketë nevojë të bëhet në një periudhë shumë të shkurtër, dhe në këtë periudhë edhe banka do të adaptohen në kërkesë të reja duke aplikuar metodat e adaptimit në formalizimin e mënyrës së re të bërit biznes. Të gjitha këto do të luajnë rolin në transformimin e më të tjeshme në ambientin e të bërit biznes. Kështu që unë mendoj që çështja në financa do të vazhdojë e papenguar me disa modifikime të ndryshme, normal. Pjesa ofertës që e përbëjnë bankat do të adaptohen pjesës e kërkesës që e bëjnë bizneset, por sido që të jetë mendoj që padyshim ndërmarrjet e vogla dhe të mesme apo SME të quajtur do të mbeten katalizator të zhvillimit ekonomik dhe do të mbeten fokus i bankave. Brenda kësaj periudhe në moment kanë qenë të suportuara edhe me programin e ristrukturimeve, e përmendi edhe Roberti edhe Albert Lumezi më herët. Pra ne kemi kaluar nëpër një program të hatashëm të ristrukturimit masiv në moratoriumin e parë dhe në riskexhulimin e pjesës së dytë. Kështu që financimet do të vazhdojnë edhe në vitin 2021 me gjithë vështirësitë që do të vinë nga prekja e sektorit privat nga pandemia. Unë mendoj që patyshim se vaksina në vitin 2021 nëse nuk do të sjellë rezultate konkrete në vaksinim të popullatës, sepse ende është një path i paqartë, do të ketë shpresë për aktivitete ekonomike, siç e dha edhe parafolsi që tashmë janë disa informata më shumë për menaxhimin e pandemisë, pritën disa informata më të sakta për efektet e pandemisë. Kështu që të gjitha projektet të cilat firmat do t'i kenë dhe bankat do t'i vlerësojnë si fizibile, do të vazhdojnë të kreditohen, do të vazhdojnë të jenë pjesë e ritmit të investimeve në mbar ekonomi. Kështu që nuk shoh ndonjë problem strukturor në financimin e ndërmarrjeve të vogla të mesme, por mbi të gjitha indikatorët e këndshëm të sistemit bankar siç janë së paku loan to deposit ratio që ka mbetur në 80% dhe norma e kredive jo performuese që ka arritur në vetëm 2.7% që është një normë shumë e këndshme, do të jenë shtytësit kryesor që bankat të arrisin ofertën e tyre, e duke marrë për bazë dhe kontributin e fondit për garanci kreditore që besoj besniku do të flet më një herë pas meje, dhe pjesën e ligjit që e përmendi zoti Zana Donator për subvencionimin e normave të interesit, do të jenë shtytësit të mëdha që bankat dhe bizneset të ringjallin aktivitetin në nivelet të cilat kanë qenë edhe para Covid bile edhe më shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë Arton, duke ditur që perspektivat tona janë të ngjashme dhe unë ndaj një pjesë të mirë të mendimeve që ti përmende për sfidat dhe ballafaqimin e bankave komerciale me situatën. Njëkohësisht nëse po flasim për kreditimin, më duhet të theksoj që ndihma e bankave ka shkuar jo vetëm për klientët në nevojë, të cilët kanë qenë të prekur thellësisht apo përkohësisht për rezultateve të Covidit, por njëkohësisht në Kosovë niveli i përgjithshëm i eksporteve këtë vit ka shënuar rritje krahasuar me një vit përpara. Dhe ka pasur mjaft kompani kosovare të cilat i kanë rritur nivelet e eksporteve dhe kanë pasur nevojë për mbështetje financiare, dhe sektori bankar vetëm ju ka qëndruar pranë dhe ka vazhduar t'i stimulojë edhe më tej për të shfrytzuar mundësitë e reja, ndonse të pakta, po thjesht ato kanë qenë prezente për këto kompani. Po ashtu sektori i teknologjisë informative ka qenë një sektor që ka vazhduar të ketë një progres të jashtëzakonshëm gjatë kësaj periudhe dhe ka shfrytzuar të gjitha mundësitë që kanë krijuar esanat për të zhvilluar biznesin. Dhe mua më vjen mirë që ne kemi vazhduar pa ndërprerje të ofrojmë mbështetje edhe për ata që e kanë merituar mbështetjen dhe kanë parë oportunitete biznesi, por njëkohësisht kjo është dashur të balancohet me kujdesin ndaj klientëve që kanë pasur impaktin më të madh edhe fokusi jashtëzakonisht i lartë dhe i veçantë ka shkuar atje. Në mënyrë të natyrshme po i rikthehemi temës së rolit anticiklik të bankave në kreditimin e sektorit privat, në mbështetjen e tij, e cila do të lehtësonte edhe rimëkëmbjen ekonomike. Vazhdimi i pandërprerje i financimit është dhe do të mbetet temë thelbësore, cilat janë lehtësimet apo ndryshimet e pritshme
të cilat pas aprovimit të ligjit për rimëkëmbje ekonomike nesër me shpresën që ndodh, do të vinë prej Fondit Kosovar për garantimin e kredive. Cilat janë ndryshimet që pritet të inkorporohen mbi profilin e klientit, mbi dritaret e reja që mund të hapen, ku kanë me synu, hapja e këtyre dritareve dhe njëkohësisht sa prej ndryshimeve kërkojnë aprovime legjislative nga parlamenti dhe sa prej tyre janë në diskrecionin tuaj, zoti Berisha, për t'u implementuar në mënyrë më të shpejtë dhe më efikase. Fjala për ju, zoti Berisha. Faleminderit Eriola, po besoj po ndëgjohemi. Po. Mirë. Faleminderit për fjalën, i nderuar guvernator, zëvendës guvernator, përfaqësues të Bankës Botërore, IMF dhe kolegë nga Shoqata, Bankave dhe nga sektori bankar. Jam shumë i nderuar dhe i privilegjuar që jam pjesë e këtij paneli, këtij diskutimi, dhe të ndaj me ju po ashtu përvojat e Fondit Kosovar për garanci kreditore gjatë asaj situate, cilën kemi kaluar gjatë këtij viti që po e lëm. Shpresojmë të mos na u përsëritet në vitet e ardhshme. Si dhe çfarë parashihet dhe çfarë do të jetë roli i Fondit Kosovar për garanci kreditore në programin e rimëkëmbjes ekonomike. Po ashtu më lejoni të falenderoj për kolegialitet, partneritet, rregullatorin, Bankën Qendrore, që vazhdimisht me informatat, këshillat na kanë ndihmuar të navigojmë institucionin ton gjatë kësaj situate, gjatë kësaj sfide, krize nga pandemia, që besoj që ka qenë shumë e rëndësishme, sepse edhe ne si institucion që bartim risk kreditor, kemi qenë ndikuar dhe kemi qenë të sfiduar se si do dalim nga kjo krizë. Vazhdimisht në përpjekje që të optimizojmë çdo vendim i bordit të drejtorëve të Fondit Kosovar për garanci kreditore, ka qenë në përpjekje që të optimizoj dy objektivat kryesore të institucionit, cilat vazhdojnë mbesin edhe në të ardhmen. E para është sigurohet qëndrueshmëri financiare, sigurohet qëndrueshmëria e institucionit që pastaj do reflektoj besueshmëri në sektorin bankar, që mendojmë për shumë e rëndësishme edhe për bankat edhe për gjithë sektorin. Dhe e dyta është të vazhdoj të jep të ndihmoj qasjen në financa, edhe gjatë periudhës kur faktikisht ka rrëmje të aktivitetit ekonomik, si dhe në një periudhë të caktuar brenda kësaj pandemie, kësaj krize, ka pas rrëmje edhe të kreditimit. E thash edhe më herët, Fondi Kosovar për garanci kreditore është futur në pandemi, miri kapitalizuar, dhe çka është me rëndësi është që gjitha skemat tona garantuese dritarët, dritarja rregullt, që është dritarja kryesore, dhe dritarja agro, kanë mbetur të hapura për bankat, vazhdimisht, pa ndonjë limitim, dhe si rezultat vetëm gjatë asaj periode ne kemi ndihmuar kreditimin e 1200 klientëve, që është një numër, po besoj që i rëndësishëm për ndihmën në sektorin bankar. Po ashtu që nga ditët e para kur ka filluar kriza nga pandemia, bordi i drejtorëve të Fondit Kosovar për garanci kreditore e ka parë rëndësinë që duhet ta luajë roli i këtij instrumenti, ka parë ky instrument, kjo skemë garantuese në ndihmën e ekonomisë për rimëkëmbje, dhe që nga ditët e para kemi qenë proaktiv në diskutim me Ministrinë e Financave, me Bankën Qendrore, që të identifikohen limitimet ligjore dhe limitimet financiare të këtij institucioni në mënyrë që të jetë i gatshëm për të ndihmuar programin e rimëkëmbjes ekonomike në Kosovë. Si rezultat, kemi qenë bashkëpunues dhe partner në grupet punuese për dizajnimin e programit të rimëkëmbjes ekonomike dhe kemi ndihmuar po ashtu edhe në përbilimin e dispozitave të ligjit për rimëkëmbje ekonomike. Ky ligj, siç u theksua edhe më herët, parashet i prek 8 ligje bazë, edhe një prej tyre është ligji për Fondin Kosovar për garanci kreditore. Dhe dy elemente që do i potencoja që janë më shumë të rëndësishme nga të tjerat,
janë sepse ky ligj parasheh rritjen e mbulueshmërisë me garancion nga 50 në 80%. E kemi parë si të rëndësishme duke pasur parasysh që me rritjen e perceptimit të riskut në sektorin bankar, atë nevojitet domethënë një injekcion shtesë për rritjen e konfidencës së bankave gjatë procesit të kreditimit. Domethënë nëse nesër kalon ky ligj, atëherë besoj dritarët të cilat janë parashikuar të lansohen kuadër këtij programit do jenë me 80% garancion kreditor, ndërsa është paraparë që edhe të kualifikohen për garantim edhe një segment i caktuar i tregut që deri më tani nuk ka qenë e mundur të garantohen për shkak të ligjit për fondin kosovar për garanci kreditore, dhe ata është farmerët, agrobizneset, të cilat nuk kanë qenë të regjistruar me numër të biznesit në agjensionin për regjistrimin e bizneseve, mirë po identifikohen vetëm me numër identifikues të farmerët. Po ashtu parashihet janë premtimet nga qeveria e Kosovës, nga Ministria e Financave, që tarifa e garancionit të subvencionohet deri në një masë apo plotësisht, është çështje që domethënë kam mbetë për të diskutuar me autoritetet relevante në qeverinë e Kosovës, si dhe është shumë e rëndësishme të potencohet që po qëse edhe kalon ligji, fondi nevojitet të futet në këtë program me një kapital shtesë. Qeveria e Kosovës në bazë të diskutimeve që i kemi pasur, është në përpjekje domethënë që të rrit kapitalizimin e fondit me plus 60 milion euro. 22 milion euro do të vinë nga Banka Botërore, që faktikisht është në fazën përfundimtare të disbursimit, dhe po besoj që nëse kalon ligji nesër dhe kjo do të jetë vetëm çështje e formalizimit, dhe pjesa tjetër për 40 milion euro besohet që domethënë do të realizohet përgjatë vitit të ardhshëm nga kreditor, nga institucionet financiare ndërkombëtare, përmes kreditimit ndërkombëtar nga qeveria e Kosovës. Domethënë janë dy elemente që faktikisht e bëjnë komplete, e kompletojnë qëllimin ton për të luajtur një rol të rëndësishëm në procesin e rimëkëmbjes ekonomike, evitimin e pengesave ligjore me qëllim të rritjes së mbulueshmërisë me garancion, edhe e dyta është kapitalizimi i fondit kosovar për garanci kreditore. Këto janë dy elementet kryesore që do ta funksionalizojnë dhe do ta bëjnë lehtë të implementueshëm programin e rimëkëmbjes ekonomike. Çfarë parashihet dhe si kemi punuar në këtë program dhe çka është konkretisht apo operacionalisht roli i fondit në këtë program, është që janë paraparë të hapen dritare garantuese ku do të targetohen segmente specifike të tregut, segmente të caktuara të tregut. Disa prej tyre janë segmente, nëse mund t'i quaj, të marginalizuara, dhe po mendojmë që do të jenë shumë të rëndësishme që edhe këto segmente të tregut të kenë qasje në financa dhe të ndihmojnë riorganizimin e ekonomisë, apo të ketë një nismë për riorganizimin e ekonomisë, si për shembull bizneset startup, gratë në biznes, kompanitë prodhuese dhe eksportuese, investimet në në rritjen e efikasitetit të energjisë, investimet dritarja për mbështetjen e investimeve në energji të ripërtërishme, në dritarja agro me modifikimet sipas ligjit për rimëkëmbje ekonomike, dhe dritarja që do ndihmoj sektorin e horekës. Domethënë është një qasje holistike, mirë po me theks të veçantë në disa segmente që konsiderohen strategjik për riorganizimin apo riformatizimin e ekonomisë së Kosovës, po pse jo, ndoshta domethënë edhe disa segmente që deri më dje, për shkak të perceptimit të lartë të riskut në këto segmente, ndoshta domethënë kanë mbetur apo kanë pas më vështirë për të rritur qasjen në financa. Po mendoj që domethënë me këtë ne realizojmë atë objektivin që do të ndihmohet ekonomia përmes ndihmës së rritjes së kreditimit, sido që tjetë më duhet të theksoj
u përmend për duket edhe nga përfaqësuesi i Bankës Botërore, është shumë e rëndësishme që skema garantuese ta ruaj mos të bëj më shumë dëm në ekonomi se sa t'jep efekte pozitive. Pse po e them më shumë dëm, është sepse nëse rritet mbuleshmëria deri në 80% dhe risku mbahet deri në 80% nga Fondi Kosovar për Garanci Kreditore, me tarifat e garancionit të subvencionuara, ka mundësi për rritjen e apetiteve, jashtë racionalitetit, rritjen e kreditimit, që mund të sjellë edhe në rritjen e borxhit për ndërmarrje, që më pastaj mund të reflektohet negativisht në ekonominë e Kosovës, po edhe në sektorin bankar. E tjetra është që po ashtu kjo skemë garantuese është mirë të shfrytëzohet që të rritet outreach, të rritet ajo qasshmëria për segmentet e caktuara të tregut. Përndryshe mund të përfundojmë shumë lehtë në kreditimin e segmenteve aktuale, që mund të rezultojë me atë efektin që quhet dead weight effect, që pothuajse kreditohen të njëjtat biznese që kanë mundur të kreditohen edhe pa këtë skemë garantuese, mirë po kjo shfrytëzohet si një mundësi faktikisht që me e ul riskun në nivel të sektorit bankar. Pjesa tjetër që realisht nuk më takon me përdor, me folë dhe ta mbuloj, mirë po mendoj që autoritetet relevante duhet të punojnë edhe në fushat tjera për të arritur edhe për të bërë këtë program të rimëkëmbjes ekonomike më të suksesshëm, është që kjo periudhë realisht të shfrytëzohet edhe me instrumente të tjera. Të ndihmohen ndërmarrjet e Kosovës të ndihmohen që të dalin në një ligë tjetër dhe të jenë më të konkurrueshme në tregun kombëtar, po edhe në tregun rajonal, përmes digitalizimit, përmes stimulimit të iniciativave të reja, inovacioneve në proceset internale të këtyre bizneseve, që më pastaj do sjellin edhe në rritjen e efikasitetit për plasimin apo rritjen e kualitetit të produkteve të këtyre ndërmarrjeve, rritjen e aftësive apo riaftësimin e fuqisë punëtore të këtyre ndërmarrjeve. Nëse realizohen të gjitha këto me një racionalitet si duhet, ne mendojmë që gjatë vitit të ardhshëm, për aq kohë sa do jetë valid ky ligj për rimëkëmbje ekonomike, mendojmë që në 2022-ën mund të kemi një situatë, sado pak, mirë po do të kemi një situatë më pozitive se sa që kemi pasur para se jemi futur në krizë. Eriola, une kaq pata, mirë po jam i hapur edhe për pyetje gjatë minutave që na kanë mbetur. Faleminderit. Faleminderit shumë zoti Berisha. I falenderoj jashtëzakonisht shumë të gjithë panelistët për kohën që kaluan me ne dhe për vlerësimet dhe pikpamjet që kanë ndarë mjaft të vlefshme. Është evidente që po lëm pas një vit të jashtëzakonshëm, do mbetet një përvojë unike jetësore edhe profesionale besoj për secilin nga ne. Shpresoj që të mos përsëriten më përvoja të tilla, të paktën në një magnitudë të kësaj natyre si ajo që kemi përjetuar. Lidhur me temën të cilën e trajtuam, është e qartë që impakti ekonomik në Kosovë është evident edhe është i thellë, megjithatë i menaxhuar në mënyrë të përballueshme deri tani. Por, duke parë përpara, parashikimi mbetet i vështirë dhe pasiguria mbetet ende e lartë për të gjykuar se si do të vazhdojë zhvillimi ekonomik dhe zhvillimi i bizneseve dhe i sektorit bankar gjatë vitit të ardhshëm. Megjithatë, u përmend edhe mbeti tematik, le ta shfrytëzojmë platformën që ofron ky panel dhe ky diskutim për të ritheksuar që sektori bankar i ka hyrë krizës ekonomike me një qëndrueshmëri dhe shëndet mjaft të lartë. Ky stabilitet ka vazhduar të ruhet deri në përfundimin e këtij viti dhe shpresojmë që mbetet i tillë edhe në vitin e ardhshëm. Njëkohësisht, me parametrat e sotëm ka mjaftueshëm rezerva, kapitali dhe likuiditeti për të përballur me një rritje të pritshme të kredive jo performuese vitin e ardhshëm varësisht prej formës dhe shkallës së rimëkëmbjes ekonomike. Po ashtu është i padiskutueshëm roli mbështetës i Bankës Qendrore. Banka Qendrore ka reaguar mjaft shpejt,
ka ofruar masa lehtësuese për mbështetjen ekonomike dhe për sektorin bankar në maksimumin e kapaciteteve të veta. Masat kanë qenë adekuate dhe të menduara mjaft mirë. Njëkohësisht, i dim kufizimet që ka Kosova në masat fiskale që mund të ofrohen në kuadër të kufizimeve buxhetore dhe pritjet prej qeverisë e përmend pikërisht fjalin që e përmendi zoti Dibela që çdo politikë publike duhet të jetë jashtëzakonisht e saktë, e menduar mirë dhe e orientuar tek individët apo subjektet që kanë nevojën maksimale dhe që kërkojnë ndihmën më të madhe për të përballuar me efektet e tashme apo të pritshme në të ardhmen të krizës. Njëkohësisht, më duhet të përmend që pavarësisht shëndetit dhe stabilitetit që ka sektori bankar, ka hapësirë vazhdimisht në situata të paparashikueshme si kjo, për vëmendje dhe vigjilencë në mbikëqyrje dhe në monitorim prej Bankës Qendrore, gjë e cila vetëm ka filluar, është evidente edhe është prezente në mënyrë që të vazhdohet të ruhet stabiliteti mjaft i nevojshëm në sistemin bankar gjatë vitit të ardhshëm. Së fundi, aprovimi i ligjit për rimëkëmbjen ekonomike dhe mbështetja që pritet të ofrojë Fondi Kosovar për Garanci Kreditore do rrisë mjaftueshëm konfidencën e bankave komerciale dhe njëkohësisht të sektorit privat për të vazhduar pa ndërprerje kreditimin e sektorit privat. Kosova është i vetmi vend në rajon i cili ka vazhduar kreditimin pa ndërprerje pa asnjë ndihmë apo garanci kreditore të ofruar nga shteti. Dhe shpresoj që kjo praktik përfundon dhe në vazhdim Kosova do të ketë mundësinë që të përfitojë sadopak nga ligji dhe çkado që ofron Fondi Kosovar për Garanci Kreditore. Megjithatë, jemi të vetëdijshëm që kreditimi nuk do të zgjidhë të gjitha problemet që kanë bizneset dhe të gjitha problemet që ka ekonomia e Kosovës. Ai është vetëm thjesht një prej aspekteve që do ndihmojë, por ka hapësirë dhe nevojë për mjaft masa të tjera dhe një koordinim më të mirë të të gjithë institucioneve dhe subjekteve për të ofruar më të mirën e mundshme në mënyrë që të përballohet qëndrueshëm edhe me sukses viti i ardhshëm. Ju falenderoj shumë edhe një herë të gjithë. Jemi të hapur për pyetje, me sa po shikoj janë vetëm 2 pyetje që kemi marrë deri tani prej pjesëmarrësve. Pyetjet janë të adresuara për Bankën Qendrore, dhe shpresoj zoti Havolli do t'i përgjigjet. Pyetja e parë ka të bëjë me përgëzimin që i bëhet Bankës Qendrore mbi aprovimin e transaksioneve repo të cilat ofrojnë likuiditet afat shkurtër në treg dhe vihet ose ka pyetje mbi përkushtimin e Bankës Qendrore për të aktualizuar apo materializuar rolin e vet si një prej pjesëmarrësve dhe aktorëve në transaksionet repo. Dhe njëkohësisht pyetja e dytë, po ashtu meqense janë vetëm për Bankën Qendrore, po ja adresojmë të dyja, është një pyetje lidhur me një ndër masat e fundit që ka marrë Banka Qendrore mbi reduktimin e treguesve mbi mjaftueshmërinë e kapitalit në 10.5%, i cili njëkohësisht është edhe minimumi i kërkuar në nivelin e Unionit Evropian, meqense Banka Qendrore ka përmendur që rritja në nivelin e kredive për këtë vit pritet të jetë në normën 6 apo 8%, dhe njëkohësisht kjo rritje shkon në kundërshtim me ciklin kontraktues të ekonomisë. Atëherë pyetja për BQ-n ishte nëse do të ishte më e përshtatshme që të rritej niveli i kapitalit të bankave apo të ulet niveli i aseteve të peshuara me rrezik dhe të mos ulet treguesi i mjaftueshmërisë së kapitalit. Zoti Havolli, besoj ju merrni fjalën. Faleminderit shumë për ngritjen e këtyre dy çështjeve. Sigurisht situata e paprecedent ka sjell edhe reagime të paprecedenta, mirë po ne konsiderojmë se deri më tani lëvizjet kanë qenë ashtu siç edhe u theksua nga përmbledhja e Eriolës, lëvizje të cilat sigurisht se e kanë lehtësuar aktivitetin e sektorit financiar në përgjithësi dhe të ekonomisë po ashtu. Sa i përket pjesës së parë, mund të konstatojmë se është një ngjarje shumë pozitive procesi i repo aktivitetit me Bankën Qendrore Evropiane, pasi që kjo ofron edhe një mundësi shtesë në dispozicion të cilën mund ta përdorim për likuiditet për sektorin financiar.
mënyra se si do të plasohej ky likuiditet në treg varet edhe nga natyra dhe nevoja të cilat mund të vinë në sistemin financiar. Aktualisht ne mund të angazhohemi përmes repove, por po ashtu duhet ta kemi parasysh se ekziston edhe skema e mbështetjes emergjente me likuiditet, të cilën fatmirësisht nuk kemi pasur nevojë ta përdorim asnjëherë dhe nuk është përdorur asnjëherë deri më tani, por jemi të gatshëm të përgjigjemi në rast se sektori financiar ka nevojë. Sa i përket pjesës së dytë apo pyetjes së dytë, po them, dua ta përmbledh në mënyrë duke konstatuar se qëllimi i politikave të Bankës Qendrore është që të krijohen lehtësi për qasjen në financa, duke ruajtur shëndetin e sistemit financiar. Deri më tani, BCK ka ndërmarrë masa të cilat kanë krijuar hapësira që në rast nevoje të amortizoj efektet eventuale negative në sistemin financiar, por edhe në ekonomi në përgjithësi. Por nuk është qëllim i BCK-s që të zvogloj ekspozimin në sektorit ndaj ekonomisë përmes zvoglimit të aseteve të pushuara në rrezik, por përkundrazi të krijoj lehtësi për një sjellje kundërciklike të sektorit bankar, duke rritur kreditimin kur ekonomia është në rënje. Sa i përket kapitalit shtesë ndaj kapitalit bazë apo capital buffers, kjo kategori është e strukturuar në të gjitha vendet si mekanizëm kundërciklik. BCK vazhdimisht ka mbajtur një qasje konservative, përfshi edhe në kuadër të regulativës cilën e ka nxjerrë deri më tani, përfshi edhe kërkesat për kapital. Por është moment adekuat që kjo kategori ta ketë edhe formalisht rolin capital buffers, pra rolin ashtu siç edhe njihet në literaturë dhe në regulativet evropiane, të reflektohet e njëjta edhe në kuadër të regulativës në Kosovë, pasi që deri më tani, përkundër faktit se i njeh capital buffers regulativa në Kosovë, në realitet niveli prej 12% kërkesës për kapital është në fakt puro kërkesë minimale për kapital, sepse nuk lejon shfrytëzimin e capital buffers ashtu siç edhe kanë qenë të dizajnuar. Prandaj ky është qëllimi që të lëvizet me capital buffers të jetë edhe roli formal i këtij instrumenti, të jetë e drejtë për të shfrytzuar si mekanizëm amortizues apo kundërciklik. Faleminderit Eriola dhe falenderoj po ashtu komentuesit që i kanë ngritur këto dy çështje. Faleminderit shumë zoti Avolli. Po shikoj që nuk kemi pyetje të tjera, ndaj meqense i kemi të kaluar me 3 minuta kohën e paraparë për panelin ton. Kam kënaqësi që të falenderoj nga zemra të gjithë panelistët për gjithçka që dhanë sot për panelin dhe shpresoj që ky dialog dhe ky diskutim do vazhdojë të jetë po kaq i vlefshëm edhe vitin e ardhshëm. I kaloj fjalën zotit Balia për të përmbyllur konventën. Faleminderit Eriola për një diskutim në panel jashtëzakonisht me vlerë dhe të rëndësishëm për neve si sektor bankar në këtë periudhë. Falenderoj panelistët, falenderoj edhe folësit paraprak. Mendoj se kemi arritur që të ndriçojmë një pjesë të shqetësimeve kryesore që mund t'i kemi si sektor bankar për periudhën e ardhshme që na pret, dhe kemi nxjerrë disa porosi ose mesazhe për institucionet dhe partnerët e ndryshëm për shkak se aktivitetet tona të përbashkëta dhe të koordinuara në mes veti do të na çojnë drejt një suksesi të padyshim dhe drejt daljes së krizës e cila është shkaktuar këtë vit. Unë shpresoj që vitin e ardhshëm ta shënojmë këtë ngjarje në kushte dhe rrethana më të mira dhe shfrytëzoj rastin t'i falenderoj edhe pjesëmarrësit të cilët na ndoqën në këtë konvent dhe njëkohësisht t'ju uroj festat e fundvitit të gjithë sektorit bankar, partnerëve dhe të gjithë miqve dhe kolegëve. Faleminderit dhe mirupafshim. Faleminderit. Mirupafshim, faleminderit.